Franca dhe vendet e tjera europiane javën e ardhshme duhet të heqin dorë nga skepticizmi për negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në një intervist për të përditshmen Gjermane, Veltam Zontag, ministri i jashtëm Gjerman, Michael Roth, i bëri apel partnerve të mos shkelin fjallën e dhënë. Më 15 tetor duhet të japim sinjalin e duhur duke i dhënë dritën jeshile hapjes së negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Dy vendet kanë përmbushur detyra dhe kjo duhet shpërblyer. Kemi marrë zotimet tona dhe tani duhet i mbajmë. Socialdemokrati Gjerman tekson se përpos dëmit që do i sillte gjithë rajonit, refuzimi për të disa të herë mund të shfrytëzohej nga aktorë të huaj politik. Një tjetër kthesë do rrezikonte seriozisht kredibilitetin e BE-s, paqen dhe stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Po të krijojmë një vakum politik, atë do e mbushnin pa shumë ceremoni aktorë si Rusia, Kina, Turqia apo Lindja e Mesme. Gjermania ka kushtozuar avancimin e bisedimeve me Shqipërinë me funksionimin e gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese dhe miratimin e reformës zgjedhore. Procesi i negociatave me Bashkimin Evropian në tërësi rrezikohet më së shumti nga Franca dhe dyshimet për ritmin e reformave në dy vendet ballkanike. Rezervat për zbatimin e ligjit i kanë mbështetur edhe vende si Holanda, Danimarka apo Spanja, por sipas medjave gjermane, një veto e Parisit do të mjaftonte për ta shtyrë procesin për një kohë të pacaktuar.